Se fundi jakom nis, du me nu për ty. Ti s'ka pun kthehe ndras, si kur t'ishte dhe zhali. Dhe njëher me uri këthy, ti s'ka kisha ndryshu. Po pres vetëm një shenjë, se në ndryshe me i vlerësu. Betëm një shans me uri këthysh, dhe që kisha po t'jem aty. Vështir do t'a kem, s'jelen me ndrush, pesoj t'jesh aty duke prit për mu. E di e djalosa, e katanosa, sot jam penduar për t'je shka vendosa. Jo mo nuk brita durimin e sosa, erda të gjeja dy fjallë të t'i thosha. Di se qa pundo t'ani me mu, di shumë kem mungu, di shumë kem mungu. Një ndjenje pa zakon dritë të mu. Mund me kuptu, jo nuk mund me përshkru. E ti nuk im bajta dhe gjitha premtimet. Jam tipi lëvizhëm dhe bëj shumë gabime. Me ty ishte ndryshe, nuk ishte më dyshe. Një ndjen bënda me je kevon në lëvizhët. Momentum boja, sigur s'kuptoja. Ose nuk doja, këtë sen ta pranoja. Për me unda, ishte shkago për të dy. Erë pasoja, vetëm një shans me u rikthysh. Dhe që kisha po, t'jem me ty. Vështir do t'a kem, s'jelen me ndrush. Presoj t'jesh aty. I just like the sound of it. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. A sa vleni ju, mu mbo veç kapuqi. Gjësh me qenë vres, në kera kom një uzi. Këtë e hapin kraun, vrk, vrk, këtë një stuki. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. A sa vleni ju, mu mbo veç kapuqi. Gjësh me qenë vres, në kera kom një uzi. Këtë e hapin kraun, vrk, vrk, këtë një stuki. Ja ga nisë tu bo krejt, dasha nisa me bo une. Ju se du me mbo si krejt, ju se du me shit albume. Gucci krejt, Gucci krejt, te zhane parfume. All Gucci mate, në do labi kom palume. Falja si kom tona, as një lek se kam shpenzu. Ju ati për ndër skiftera, orën Gucci ma kam duru. Gucci gang, me Gucci krejt kam o flu. Zdo se njëri bodel, jene par që i kena provu. Po thuje vesh me Gucci, mos u nise vjet shduki. Lene mo atë sen, mos mgu se nuk pëngusi. Po thuje arma to se ke shrik nga shpina dha fusin. Ti s'ke besim ke vetja e jo mot kesh ke uzi. Uzi, tu qilit jo në gjakuzi. I rëthum jo me femna si Monika Bellucci. S'poj punon mo zemna se unet poja mushi. Cica tuja frit si me qena në gjerë për rusi. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. Aj sa vleni ju, mu mbo veç kapuqi. Gjesh me qenë vrez, en kere kom një uzi. Këtë e hapin kreol, vrk, vrk, këtë i shduki. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. Aj sa vleni ju, mu mbo veç kapuqi. Gjesh me qenë vrez, en kere kom një uzi. Këtë e hapin kreol, vrk, vrk, këtë i shduki. Këtë jenit njejt, jo asjoni nuk o ndryshe men. Ku reklamu në vitrina jeni bosi buqe men. Njoni me brekushe, e në tjetri me papuqe men. Kopjoni njoni tjetrin se nuk jeni të kse pushe men. Keri me një së shpeti men, stepi fenomen. Zero si së shtemër jem, do ta keni si emblem. Ju se me një për Gucci men, nuk jam un Gucci fan. Për këse se me vetë me men, për masë e kom një gang. Jetoj e regula treja në këtë vend. Si avull këtë është duke një ato qka janë e që kanë qenë. Yeah, kjo është breziri. Keni me një, keni me pranu e po kere po vjen. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. Aj sa vleni ju, mu po veç ka Gucci. Qesh me qenë prezident, kere kom një Gucci. Këtë e hapin ground. I just like this. Këtë jam vesh me Gucci, ama këtë jam vesh me Gucci. Aj sa vleni ju.